Kemi lukë. Lera si e? Mirë je. Si t'ka? Si duket? Faleminderit. Ti janë nga shpia? Mirë. Si pa punë. Dy çuna pa punë, nëse pa punë. Vetëm 100 sa mi lekë kam pagu dritat. Dritat e ujë. Apo vetëm dritat? Pa ujë, më ujë se kam pagu se s'mdoli pensioni. Ti po me pension? Unë marrë një pension, 182.000 lekë. Do më thonë ty shkoj më shumë se gjysma pensioni vetëm për dritat? Po ilaçet. Gjitho pagesa që i bëmë, do më thonë, ta që po shkojmë për pazar, që arrin me ble? Që do ble? Dy patigjana, dy kunkoj, qep, patate. Dhe së të dit, mi që si kemi shumë e lekë. Jam... Qa do? Që ka emri për gjurë da gjësë? Skerdi. Skerdi. Nuk që duar, pa në zërë. Kjo është rutina e gjithë nënëve shqiptarë. Të gjitha do bredhin ku është më lirë 5 lek i 100 lek në pak. Hajde. 103 lek shka vëdhëm të dyja. Ti e ke pensionin? 182. Sa të shkojnë i lachet, vera? 20.000. E ka këto kusure, moshe. E ka këto kusure, moshe. E ka në 2 prizë e ka me i lachet. Ska vendas për dignitet. Me këto që më thotin, ska vendas për dignitet. Ule, për dignitet ska vendas. E shumë në e sa vërëshin. Ha, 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 ha,